Nënt persona janë shoqëruar për vrasjen e Sajmir Beqirit në një lokal në afërsitë një pike karburanti në Elbasan. Sipas policisë, për hetimet po kqyren dhe kamerat e sigurisë, jo vetëm të lokalit ku ndodhi ngjarja, por edhe në subjektet përrreth që kanë këndvështrim tek vendi i krimit. Ndërkohë është arrestuar roja e pikës së karburantit për mos kallëzim të krimit, pasi dyshohet se ka parë ngjarjen, por nuk ka rrëfyer në polici. Policia e Elbasanit njofton se në vendin e ngjarjes janë gjetur 6 gëzhoja të kalibrit 9 mm dhe 2 preta. Dyshohet se një prej autorëve ose shoqëruesi i autorit mbante parukë në kokë. 51 vjeçari Sajmir Beqiri ka qenë person i njohur nga policia e Elbasanit si person me precedent penal për trafikun e lëndëve narkotike. Dy janë pistat ku pohetohet nga policia e Elbasanit: trafiki i lëndëve narkotike dhe të qenieve njerëzore, por edhe hasmëria për shkak të vrasjes së vllait të viktimës, Gentian Beqiri, i ekzekutuar më 15 gusht 2012 në banesën e tij ku ndodhi në masën arrest shtëpie. Sajmir Beqiri, 51 vjeç, u vra mëngjesin e së hënës në Elbasan pranë një lokali në lagjen 28 nëntori, në afërsitë një pike karburanti nga persona që dyshohet se e kanë ndjekur me makinë.